Pas një operacioni prej 6 orësh të koordinuar mes institucioneve, është gjetur shtetasi rumun, i cili në ora 21 të mbrëmjes së kaluar u raportua si i humbur në malin e Matkës. Sipas qendrës së menaxhimit të krizave, shtetasi rumun është gjetur në gjendje të mirë shëndetësore, por i çorientuar dhe i frikësuar. Në ora 21:55 përmes numrit unik për thirrje emergjente 112 në qendrën për menaxhim me kriza u pranua një thirrje nga një shtetas rumun, i cili ishte humbur gjatë lëvizjes së pavarur në rajonin e Matkës, në afërsi të shpellës Vrello në territorin e komunës së Sarajit. Përmes komunikimit të vazhdueshëm me personin e humbur, kanë arritur ta përcaktojnë vendodhjen e tij të përafërt bazuar në koordinatat dhe të dhënat e marra nga thirrja në numrin 112. Ndërkohë, Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim informon se sot është raportuar për zjarr pranë zonës Pirin Çeshma në Vallandov. Shërbimi shtetëror i zjarfikësve thon se ekipet e njësisë territoriale të zjarfikësve të Vallandovës po ndërhyjnë në vendngjarje dhe se ata janë ende në terren në përpjekje për të lokalizuar plotësisht zjarrin. Nga komuna e Vallandovës thuhet se sipas gjetjeve fillestare nuk bëhet fjalë për shkak të një zjarri të shkaktuar aksidentalisht, por për një person që e njeh mirë terrenin dhe zgjedh vende ku ekipet e zjarfikësve kanë më shumë vështirësi të ndërhyjnë.